Big Brother Albanian VIP 2 do të njësë këtë javë në ekranin e Top Channel. Me një herë pas festivalit të madhë, Arbana Osmani do të bëhet gati për sfiden më të rëndësishme të saj, si që është kjo reality show që ajo e drejton prej vitesh. Për të qenë hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ju kemi treguar disa nga emra që pritet të jenë pjesë Big Brother VIP si Amos Zaharia, Eva Alikaj, Kjaro Tito, po përflitet gjithashtu emri aktorës Olta Gigjari, ndërsa sot ne du t'ju tregujmë emrin në një tjetër personazhi simpatik. Ata që e frekuentojnë njëtën e natës e njohin atë fare mirë, por këtë herë do të mund të njohin një anë tjetër të ti. Bëhet fjalë për Ilir Memushaj, ose si që njohim me emrin e artit DJ Adam Reves. Pak ditë më parë ai festoi edhe ditëlindjen e tij të 36 dhe me sa duket është gati të përçafoj një sfidë të re në karrierën e tij.